Përshëndetje, mirë se vini në emisionin tonë të bukur, Ajmi dhe miqtë e saj. Si sot, unë kam ju ftuar speciale, por do ta zbulojmë vetëm pas pak, pas një hapësire muzikore. Mirë se u rikthyet, vogëlush të dashur. Atëherë, si që thash, unë kam ftuar një të ftuar speciale. Dhe peftuara jon është pikërisht autorja e mirë njohur Rudina Çupi, e cila është poete dhe autore librave për fëmijë, por gjithashtu është edhe redaktore si dhe drejtuese e ateljes së shkrimit krijues. Përshëndetje. Përshëndetje Ajmi dhe shumë kënaqësi ti më ftuar këtu me ty sot në radio me voglushët e vegjël. Bashkë besoj se do t'japim një panoramë të përgjithshme të gjithë gjërave të këndshme që unë bëj për fëmijët, të cilët edhe ata janë të ftuar të marrin pjesë kurdoherë në promovimet e librave të mi, në laboratoret e shkrimeve krijuese dhe në të gjitha aktivitetet e tjera të leximit edhe të shkrimit që kanë lidhje me librin. Të falenderoj jashtëmase shumë për ftesën dhe ju falenderoj që pranuat ftesën. Patjetër, për një vajzë kaq të këndshme për ty, si ty, domethënë, sepse është vërtet shumë kënaqësi që fëmijët sot, në ditët e sotme, kur të gjithë thonë që fëmijët janë larguar librit, janë larguar gjërave që na bëjnë më tepër lidhjen e ngushtë me kulturën, kështu që është kënaqësi më vete të jesh e ftuar prej teje, sepse ndryshe nga të gjithë gazetarët e tjerë, unë jam e bindur që ti do bësh pyetje shumë herë më të këndshme, më afër botës fëmijërore, që do besoj se do t'i shërben çdo fëmijë që mund të jetë duke na dëgjuar. Ju falenderoj dhe kënaqësia është e imja. Atëherë si thua që të fillojmë me një herë pa humbur kohë me pyetjet. Atëherë, cilat janë temat kryesore që ju përpiqeni të eksploroni në librat tuaj për fëmijë? Atëra, jo shumë larg prej sot, pata një bisedë me një mikeshën time që është edhe ilustruesja e librave të mi dhe më thotë si është e mundur që në librat e tu nuk ka asnjë personazh negativ, i cili është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm dhe është i rëndësishëm për ta zhvilluar personazhin pozitiv, për t'i nxjerrë atij, qoftë edhe me një far vrulli ose me një far në një far mënyrë për të nxjerrë më të mirën, por duke u ngacmuar sepse ndonjëherë zona artist neve na bën që jemi pak më të përgjumur, të mos marrim mundimin të kapërcejmë vetveten edhe të japim më të mirën. Kështu që megjithatë kam gjetur rrugë të tjera për ta, domethënë për ta bërë këtë, jo vetëm nëpërmjet personazhit negativ. Pozitiviteti është gjëja që i përfshin të gjithë librat e mi dhe nëse kemi një problem, një pengesë, një vështirësi, një kleçk, një çfarëdo lloj gjëje të këtij lloji, atëherë ne gjithmonë duhet të nxjerrim më të mirë nga vetja, dikush nga personazhet e mi e nxjerr nëpërmjet humorit dhe kjo është një mësim shumë i mirë për ata që e marrin shumë seriozisht çdo gjë, ndonjëherë duhen thënë gjërat me shumë humor dhe batuta mund të themi që është një nga mjetet më të fuqishme, të menjëhershme, të drejtpërdrejta të kalimit të një lloj vështirësie. Kjo është një ran, ndërsa personazhet e tjerë nga anët e tjera mund ta bëjnë këtë në bashkëpunim me janë shokë të mirë dhe bëjnë në bashkëpunim me shokët, domethënë i kalojnë vështirësitë sepse ata ndihmohen nga të tjerët, dikush tjetër kalon nëpërmjet një procesi të gjatë dhe mençurohet përmes tij, kështu që pavarësisht se unë nuk kam personazh të këqij në librat e mi, problemet, vështirësitë dhe të gjithë kleçkat edhe pengesat i kalojmë duke nxjerrë më të mirën nga vetja dhe duke u mbështetur tek aftësitë tona më të mira. Keni të drejtë në fakt, vërtet shumica e librave për fëmijë kanë personazhet e këndshëm, por kjo mënyrë që ju keni zgjedhur më pëlqen më shumë dhe jam e sigurt që edhe fëmijëve dhe miqve të mi të tjerë
do t'ju pëlqej kjo mënyrë. Sepse unë do doja që të transmetoja të fëmijët që nuk mund të shikojmë dot armiq. Fjala armik pothuajse po zhduket nga qarkullimi, pikërisht sepse është zëvendësuar nga fjala kundërshtar. Mbase ju në të vegjël për ta kuptuar fjalën kundërshtar ose rival, nuk është një fjalë shqipe, por është aty e përafër që ka ngarkesë tjetër emocionale, por prapse prap nga një herë në momentin që ti ke një kundërshtar, qoftë edhe në klasë, për shembull nëse ti e vëre që jeni një nxënëse e mirë dhe një tjetër nxënës i mirë përpiqet me mishë dhe me thonë që të, domethënë që të ta kaloj, atëherë edhe ti nxjerr në një farë mënyrë të gjitha fuqitë që ke, përmbledh të gjitha fuqitë për të qenë në nivel në nivelin tënd më të mirë, që do të thotë që të tillë gjë unë dua të ngacmoj të fëmijët, që ta gjejnë brenda vetes çfarë lloj gjëje që ata duan të që u duhet atyre për të arritur synime, për të pasur synime, për të arritur ato, qoftë edhe ëndra, pastaj se nëse ti arrin të arrish synimet, unë them se është e mundur të arrish dhe çdo ëndër që ti do t'i vësh vetes si qëllim. Kështu që unë them që kam gjetur një rrugë të cilën fëmijët e konsiderojnë të arritshme. Pra nuk është një rrugë që është shumë teorike ose është një rrugë shumë e vështirë për t'u ndjekur, thjesht duke kaluar hap pas hapi nga njëra vështirësi në tjetrën, duke pjestuar problemet, ata nxjerrin më të mirën dhe duke vendosur patjetër synime të reja. Gjithë këta libra të bukur që keni bërë për fëmijë, më ka bërë shumë përshtypje mënyra se si ju i trajtoni temat. Po ku e gjeni frymëzimin për të shkruajtur këto libra? E ku tjetër te zizëllonjat që ndrisin edhe ditën që janë fëmijët. Unë jam me ta gjatë gjithë kohës, nga mëngjesi deri në mbasditë e vonë. Unë jam një mësuese gjuhës shqipe në një shkollë ndërkombëtare. Mbasditë jam në laboratorin e shkrimit krijues. Të shtunave dhe të dielave jam duke lexuar në përqendra të ndryshme ku mblidhen fëmijë, qoftë qendra të studimit pas shkollës apo që funksionojnë dhe të shtunave dhe apo në vende të tjera në biblioteka e në të tjera vende, që do thotë që e ushqyer gjatë gjithë ditëve me entuziazmin e fëmijëve, me mënyrën se si sa dritë i japin ata botës. Unë pothuajse dua, jam veshur edhe unë me këtë lloj mirësie të tyre dhe me këtë lloj frymëzimi të vogël, sepse të them të drejtën, po ti ngacmosh fare pak në bisedat me ta se ne kemi harruar të bisedojmë ne të rriturit dhe shikoj si një mangësi shumë të madhe. Secili tani po merren me telefonin e vet dhe kur shkojmë në një drekë qëllon që nuk bëjmë dot as edhe një bisedë. Që do të thotë që të vetmit bisedues që kanë ngelur në botë janë ju fëmijët dhe kjo është një gjë e mrekullueshme dhe un jam me shumë fat që e kam për ditëshmërinë time të mbushur me fëmijë dhe ata janë kaq frymëzues dhe me të papriturat e tyre, me mënyrën se si mendojnë gjërat shumë ndryshe nga të rriturit, me fantazinë, me imagjinatën. Kështu që un ndiem me shumë fat që kam frymëzues të tillë, janë muza ime, kështu që i përqafoj të gjithë ata që më njohin tashmë. Atëherë, çdo person, çdo profesion të vetin ka disa sfida që duhet i kaloj. A keni edhe ju sfida në këtë rrugë që ju keni zgjedhur të bëni dhe si i kaloni ato? Patjetër, jashtëzakonisht shumë, sepse mbase ti je vogël dhe nuk i kupton gjërat e të rriturve, por ti mund të kuptosh faktin që kur ti ndihesh e mbështetur, sfidat i të kalon pak më shpejt. Unë ndihem e mbështetur nga gjithë prindrit që janë jashtëzakonisht shumë të, domethënë i dua jashtëzakonisht shumë, janë ata prindër që afrojnë fëmijën me librin, që afrojnë fëmijën pranë aktiviteteve të ndryshme kulturore, që duan më të mirën të japin atyre përvojën e të qenit bashkë me fëmijët e tjerë të ndarit të leximit, që është një ndër gjërat më të mrekullueshme që njeriu ka shpikur, qoftë edhe fjala, megjithatë fjala, biseda, komunikimi dhe gjithë gjërat që vinë me këtë, por për fatin e keq nuk e ndjejnë mbështetje nga ca të rritur që kanë që drejtojnë institucione. Sfidat e mia nuk janë me institucione, sfidat e mia janë për të prodhuar libra të tjerë që janë të këndshëm për fëmijët, për t'i bërë ata aq pranë botës së fëmijëve sa në një farë mënyrë të t'i ndërtoj me mesazhet që kanë librat e mi, të ndërtoj një fëmijëri shumë të shëndetshme, sidomos në ditët e sotme
ku në një farë mënyre shumë prindër vuajnë faktin se si mund t'i menaxhojnë fëmijët emocionet e tyre. Një pjesë e fëmijëve janë vazhdimisht shpërthyes në momentin që kanë emocione të tepërta dhe një pjesë e fëmijëve janë të ndrydhur dhe pësojnë emocionet negative të fëmijëve të tjerë. Që të thotë që kjo, prandaj edhe po të shikoni edhe psikologët po thuaj se janë shtuar tashmë në numër, psikologët e shkollave janë vazhdimisht më të zënët, që do thotë që kjo është një lloj vështirësie që has çdo prind në mirëritjen e që kërkon një mirëritje të fëmijëve të vet. Duke kontribuar sadopak me libra që të çojnë drejt pozitivitetit, drejt faktit që duke i dhënë zgjidhje pothuajse të gatshme në një libër, në një histori, zgjidhje duke siç të thash për çështjen e batutës, shumë fëmijë më kanë surprizuar që kur kanë ardhur në panajirin e Tiranës që u bë vjet, më kanë folur dhe më kanë thënë që shiko, çështja e batutës që na ke mësuar te libri Kakarina ishte një gjë e jashtëzakonshme sepse unë jo vetëm u bëra simpatiku i klas, domethënë jo vetëm i kapërceva ato vështirësitë që kisha me shokët që nuk më pëlqenin, i kalova nëpërmjet batutës dhe ato nuk guzuan më të më, domethënë të më sulmonin, por unë u bëra edhe më simpatiku i klasës duke mësuar një stil të ri të kthimit të përgjigjes dhe kjo më dha një farë sigurie në vetvete dhe kjo më dha një farë kënaqësie që të tjerët unë arrija të ti bëja të ndihesha mirë qoftë edhe përmes batutës duke i gëzuar ditën me domethënë humorin etj. Domethënë të kesh kontribuar në këtë, unë them se është shpërblimi më i madh që mund të marrë një autor, mjafton kjo përvojë dikujt që ka shërbyer për mirë dhe unë gëzohem jashtëmase shumë nëse sadopak kam ndikuar në mirëritjen e këtyre fëmijëve që janë lexues të mit. Unë thash edhe në fillim të emisionit që ju jeni drejtuese dhe drejtoni ateljen e shkrimit krijues. Në fakt, ju e thatë e shprehët që frymëzimi i librave tuaj ishin vetëm fëmijët dhe kjo është arsyeja edhe pse ju keni filluar të shkruani libra për fëmijë. Por e njëjta gjë ndodhet edhe me ateljen e shkrimit krijues, domethënë çfarë mesazhi doni që ju t'i përcjellni fëmijëve nëpërmjet kësaj ateljeje? Atëre, atelia e shkrimit krijues në fakt nuk ka lindur si një nevojë të vegjëlve. Ka lindur si një nevojë të rriturve për ta pasuruar letërsinë me fëmijë për fëmijë me zëra të rinj, që do të thotë që jemi në 30 e ca vjet demokraci dhe ende nuk kemi autor të shquar të letërsisë për fëmijë. Dakord, unë jam, po nuk dua të jem e vetme, sepse në një farë mënyre larmia e bën botën më të bukur. Që do të thotë që për të bërë një shkrimtar të ri, për fatin e keq, ne nuk e mësojmë as sekondi. Që do të thotë që çdo art ka teknikat e tij, dhe pse është gjëja më e lirë e mundshme. Pra çdo artist duhet të jetë unik dhe i lirë. Këto janë dy gjërat kryesore të një artisti. Megjithatë, për tek saj, ka shkolla arti dhe në shkollat e artit mësohen teknikat, mësohen metodat, mësohen eksperimentimi me gjërat e reja dhe të gjitha këto. Që do të thotë që nëse kemi një shkollë arti për pikturën, për skulpturën, për baletin, për këngën e për të gjitha këto, nuk kemi një shkollë për të bërë shkrimtar, sepse mendohet që gjithë librat që ti ke lexuar përbëjnë shkollën tënde të shkrimtarisë, gjë që nuk është fare e vërtetë. Ti i përthith ato si vitaminat, por këto nuk mund të përbëjnë atë që mund të quhet skeletin e të gjithë artit të shkruarit. Duhen metoda dhe teknika që të përsosen në mënyrë të eksperimentohen stile të reja, të eksperimentohen në një farë mënyre duke kaluar edhe nëpërmjet gjërave klasike, duke kaluar pastaj tek moderniteti. Duke mos mundur ta shpreh këto me të rriturit, këto workshope me të rriturit, kam zgjedhur që në një të ardhme të afërt unë të krijoj mundësinë që këta fëmijë të talentuar, dhe unë them se Tirana ka plot fëmijë talentuar. Në çdo shkollë ka të tillë, e që kanë të brëndshme, që ato që kanë lexuar duan ta nxjerrin, ta shprehin, por që sado që mund ta shprehin në një ese, në një detyrë etj, mbetet shumë pak. Mbetet një gjë e
e mbyllur në një sirtar, mbetet një gjë e mbyllur në një fletore me një kapak, ajo rin aty midis mësueses dhe nxënësit apo qoftë edhe mamit dhe babit, por nuk ka një domethënë nuk ka spektatorët e vet dhe arti pa spektatorët është një gjë e vdekur. Dhe letërsia tek e fundit është një lloj arti, lloj siç sepse arti është domethënë mëma e të shprehurit të vetvetes. Që do thotë që në qoftë se ne mund të qëndrojmë vetëm tek ato fletore detyrave shtëpisë që mund të qëndrojnë apo ditarët tan që mund të qëndrojnë në shtëpi, kjo është shumë pak edhe nuk është motivuese. Pra ti duhet të kesh spektatorët e tu në mënyrë që të motivohesh prej tyre të shkruash pastaj më tepër. Dhe kam zgjedhur pikërisht këtë gjë që ti drejtoja ata në një atelier të shkrimit krijues në fund të ateliers prej 3 mujorëve, prej 3 muajsh, tani quhet laborator sepse fjala më e mirë është fjala laborator në cilin eksperimentohen të gjitha stilet dhe kam dashur që ata të duke u drejtuar të nxjerrin një libër të tyre mbas 3 muaj, duke filluar që me shkrimin e tekstit, me rishkrimin dhe korrigjimin dhe pastaj edhe me ilustrimin edhe me kopertinën. Tashmë janë bërë 5 vjet të shkrimit krijues dhe ky vit i 6 mua më gjen në një boom shumë të madh kërkesash, sepse duke filluar nga më të vegjlit, ata janë tepër të vegjël edhe gjërat i bëjnë manualisht me disa libra në formë fluture, lule, makine ose lepurushi apo gjërat të këtij lloji dhe gjërat manuale normalisht që duan pak më tepër kohë, po biseda që ndodh dhe lorat që ndodhin gjatë punës së shkrimit krijues, fantazia e tyre që është e jashtëzakonshme, më japin jashtëzakonisht energji për ta çuar përpara këtë duke menduar që është edhe një ekskluzivitet. Pra, është një gjë që unë kam hapur për herë të parë në Shqipëri para 5 vjetësh dhe vazdon që të ketë zhvillimin e vet shumë të mirë dhe unë jam shumë e kënaqur për mënyrën se si kanë marrë gjërat dhe për ndërgjegjësimin e prindërve që duke përpunuar gjuhën, sepse është një kurs mbi gjuhën shqipe, që i ndërtuar mbi gjuhën shqipe, duke dhënë rëndësi asaj, përfitimet janë shumë herë më të mëdha përveç se shkrimi një libri, mënyrat e të shprehurit, mënyrat e të menduarit, të menduarit kritik, të menduarit letrar, artistik dhe nga ana tjetër, edhe duke mundur ndikimet e anglishtes, sepse shumë fëmijë sot kanë problemet që e mendojnë fjalinë anglisht, e kthejnë në shqip dhe nuk thotë unë trokita në derë, po thonë unë e trokita derën, gjë që nuk tingëllon fare shqip, që do thotë që prej kurseve të këtij lloji, ata kanë përfitime dhe të jetës së përditshme. Faleminderit për përgjigjet që keni dhënë deri më tani, por si thua, për një hapësirë të vogël muzikore. Atëherë le të kalojmë në një muzikë fëmijë të dashur dhe rikthehemi pas pak. Atëherë mirë se u rikthyet përsëri në hapësirën e dytë të emisionit. Unë mendoj që këtë pjesë t'ia dedikojmë librave. Dhe siç e di unë, janë 18 libra tani apo jo? Tashmë 18. Okej, në rregull. Atëherë kam dëgjuar dhe që sapo keni botuar librin tuaj më të ri. Dhe nëse mundeni, a mundeni të na lexoni një pjesë të vogël ose një vjersh nga ai libër? Më shumë se un do të shkonte ty ta lexoje një pjesë. Okay. Jam quhet Fesa e Betares, është për fëmijët e klasës së parë. Jan vjersha shumë të këndshme me të gjitha shkronjat e gjuhës shqipe, nga një vjersh për secilën, por që kanë të gjitha lidhje me pushimet verore që mezi i presin jo vetëm fëmijët, por edhe ne. Edhe librat, duke qenë se kjo Fesa e Betares është tek e fundit, është në vetvete festa e leximit, se mbas abetares ata bën lexues të mirëfillt. Un kam dashur një farë mënyre që librat që marrim me vete në plazh apo në vendet ku ne shkojmë të pushojmë janë pikërisht të lidhura shumë ngushtë me festën abetares, e cila është përmbyllëse e me sukses e një hurie që do na duhet gjithë jetën siç janë mësimi të lexuarit. Atëherë po e filloj si rëra. Me rërë të lagur, ne bëmë një kala, i vumë një flamur, derë me guaska, po djeli të dishte, dhe rëra u tha, kështjela jon, u shkërmoq, e ra.
Shumë e bukur dhe pa gazmore, më pëlqen. Po thuaj se të gjithë vjeshtat janë gazmore, janë me fëmijë që kur ecin bën shëtitje në rër, ata mund t'i ngacmojnë gafore ose mund t'ia rëmbej deti shapkat ose mund të bëhen vula nëse nuk vën kremën në plazhit ose mund të dëgjojnë zërat e lartë të mamit dhe gjyshes kur bën muhabet edhe ndërkohë që fëmijët në dreg duhet të flenë dhe janë gjëra ose për shembull që na duhet një thesar thotë një djalë për të gjetur çokoladat që ka fshehur mami sepse në një farë mënyrë mamat thonë vërtet që mos hani shumë çokoladë sepse nuk ju bën mirë por ama vet janë shëndoshur dhe nuk kuptohet se si dhe fëmijët mendojnë se mamat janë çokoladat. Të gjitha domethënë vjershat e kësaj e këtij libri janë me natyrë ngazbore për të pëlqyer fëmijëve, për ta bërë librin sa më të këndshëm, për të treguar që leximi tek e fundit është një proces shumë i këndshëm, përveç se është që të më mbush me shumë njohuri, të ndihmon që të kalosh një kohë shumë të mirë me veten, që të ndihmon të reflektosh, të zbulosh gjërat e vetja dhe të gjitha ato gjërat që tek e fundit na bëjnë njerëz më të mirë. Po lexoj edhe një vjersh tjetër, sepse po më pëlqen shumë. Si shkuma e detit, shampon erë mirë, unë e zgjedh vet. Po deti ku i gjen shampon që ka i shkum në breg? Jo, mos i beso, se me shkumun të gënjen. Shampkat ti përlan, e në breg mos i gjen. Është e vërtet ndohë, vërtet kështu. Një libër tjetër që unë kam tani është Grama TikTok. Në fakt është një ndër librat që më ka pëlqyer më shumë, sepse ju keni ndërthurur emrat e personazheve me sintaksën dhe morfologjinë me gramatikën e gjuhës shqipe. Okay. Dhe më pëlqen shumë kjo mënyrë. Atëre, në panairin e librit për fëmijë, prindrit nuk kishin entuziazmin tënd, sepse prindrit kanë një çik mendjen më jo kaq të pasur sa që kanë fëmijët dhe menduan që i gjithë libri do ishte për TikTokun dhe domethënë fjala e parë që nxirin nga goja ishte ne me zor duam të heqim fëmijët nga TikToku dhe ti u afut në mendje TikTokun edhe unë filloja qeshja sepse në fakt libri është për gramatikën, por në të gjithë librat e mi, duke filluar nga titujt, janë ngacmues, pra janë lojë me fjalës, siç është kolovargje, elefant elegant, piratë dhe parat, fjalë kuqe, re kokore, ana nga Tirana, kakarina, e të gjitha këto janë lojëra me fjalët. Dhe një nga lojërat me fjalët është gramatik, duke i shtuar dhe TikTok, në fund duke bërë një lojë fjalësh, është një libër ku personazhet janë emri mbi emri, numërori e të gjithë këto me radhë dhe janë 10 personazhe të tillë, 5 pjesë të ndryshueshme të ligjëratës dhe 5 pjesë të pa ndryshueshme të ligjëratës. Mënyra se si ato komunikojnë me njëri tjetrin dhe natyra e tyre e ndihmuar edhe nga ilustrimet jashtëzakonisht të bukura të bërë nga Claudia Sora, që tek e fundit janë ilustrime shumë të veçanta dhe shumë moderne, të denja për të konkuruar edhe në një panajër ndërkombëtar siç isha tek ai i Brukselit apo i Frankfurtit apo dhe ai i Torinos, janë ato që ja bëjnë fëmijëve më të lehtë gramatikën, sepse ndonjëherë atyre gramatika u duket më e vështirë se matematika. Dhe për t'ua bërë atyre më të thjeshtë, un kam krijuar një ishull dhe gjithë personazhe që funksionojnë me njëri tjetrin dhe ne kuptojmë pse folja është shumë e lidhur me përemrin vetor, pse emri është shumë i lidhur me mbiemrin dhe sa herë që ndryshon njëri ndryshon tjetri. Për shembull, mbi emri është një çun Hollywoodi, po ti shikosh ilustrimet, si çun Hollywoodi me syze mbar mbi emri. Do thotë që ai me anë të mbi emrit ne bëjmë shumë komplimenta, që do thotë ai prandaj është kaq i pashëm. Nëse marrin foljen, ai ka flokët shumë fiu folja, e kam cilësuar emërtuar fiu sepse është vazhdimisht në lëvizje. Ne pikërisht nga kjo kuptojmë që folja tregon lëvizje, por jo vetëm lëvizje, por ndonjëherë dhe gjendje, sepse folja mërzitet, shkon në një vend të veçantë, e veçuar nga të gjithë vëllezrit dhe motrat që ka, sepse folja tregon që të dyja. Pra, duke i trajtuar ata si elementë një porralle, si njerëz që veprojnë, un kam dashur të jap jo vetëm funksionin e tyre në fjali, por dhe lidhjet midis njëri tjetrit. Kjo do jetë një seri e cila un besoj se do të vazhdoj me secilin, duke pasur si protagonist
cilin prej këtyre pjesëve të ligjëratës, por që unë mendoj se do jetë është një porallë gjysore që përgjithsisht fëmijët nuk e kanë shumë qejf, por mbasi e lexojnë, kthjellësohen shumë për gjithë ato gjëra që i mësojnë në mësim në tema të veçanta, por kur i shikojnë të gjitha bashkë në një libër, është jashtëzakonisht shumë e dobishme për ta, kështu që besoj se në planet e mia të ardhmes do jetë edhe zhvillimi i kësaj serie. Libri tjetër im i preferuar është Kakarina. Mhm. Siç edhe ju e that, ka lojra fjalësh. Pafu. Por nuk janë thjesht lojra fjalësh, janë edhe për të krijuar situata për të qeshur me miqtë tu dhe është vërtet një tipër shumë i bukur në fakt dhe edhe për shkrimi që ju keni bër, i çdo personazhi në fillim të librit më pëlqen shumë dhe ky është ai detaj që unë veçoj nga librat e tu, domethënë narracioni, përshkrimi i personazheve dhe ndërthurja e gazmores me zgjidhjen e problemeve. Okay. Më vjen kaq shumë mirë që një fëmijë kaq i vogël ka arritur të gjejë thelbin e të gjithë librave, gjë që është, domethënë e përbashkëta e gjithë librave. Zakonisht të rriturit, okay, thon vetëm fjalën shumë i bukur, që është një fjalë e mirë, nuk diskutohet, por shumë pak tregon, është një fjalë e përgjithshme. Dhe të dalësh në këto cilësi me kaq të veçanta, mua më vjen shumë mirë se do thotë që jeni lexuese që shumë e vëmendshme ndaj çdo detaj. Atëherë unë do them vetëm njërin. Përpishu ta përsërisësh mbas me. Po. Kjo është një sfidë, jo, po është një sfidë. Librat gjithmonë na sfidojnë. Atëherë, po sjerrni në pallat furipostën pakun e pahapur e la para portës, po sjerrni në pallat furipostën pakun e pahapur e la para portës, po sjerrni në pallat furipostën pakun e pahapur e la para portës. Këto quhen zhvilluese gjuhë dhe u këtë gjë kam bërë para se të vija në emision, e siç mund ta bëjnë dhe aktorët para se të ngjiten në sken, ose siç mund ta bësh para se të dalësh në klasë dhe të ligjërosh një ese, që do thotë që për të ngrohur aparatin e gojës, megjithatë, bazuar pikërisht në këtë veti që kanë fjalët, sidomos në të tilla kombinime fjalësh ku secila ka një shkronjë si bazë të vetën, mundësisht fillestare, shkronjë fillestare, për shembull, postieri në pallat për ripostën, shkronja bazë, shkronja p. Un kam ndërmend që të bëj një seri me libra për secilën shkronjë ku çdo fjalë e historisë përmban atë shkronjë. Për shembull, Ciron kam cërka, e nga cmoj matësja, e të gjitha këto fjalë kanë cënë si fjalë, si shkronjën e tyre bazë, që do thotë që fëmijët e parashkollorit mund të gjejnë në të gjitha këto fjalë, atë shkronjën dhe të rrethojnë në të gjithë historinë. Dhe them se këto lëra me fjalët janë ato gjëra që ua bëjnë fëmijëve librin më interesant, sepse këta fëmijë dalin nga bota e Disneyt, këta fëmijë kanë shumë afër telefonin se sa librin, dhe për ta bërë librin në një farë mënyrë tërheqës që vet libri të shkojë tek fëmia dhe ju fëmijët t'i japi me zor atë librin dhe themi lexo se është shumë mirë që ti të lexosh, po ai vetë të shkojë, siç më the pak më parë që ti një pjesë librave të mi i ke rilexuar, është një kënaqësi shumë e madhe se gjatë panajirit unë vuna re për shembull Qana nga Tirana, që është një libër me plotësime, fëmijët erdhën e morën për së dytin pasi e kishin plotësuar me stilolaps të parin dhe thanë që këtë dytin do ta plotësojmë laps që të kemi mundësi ta fshijmë edhe ta ripërdorim dhe njërë tjetër. Është një libër me rebuse. Të gjithë librat e mi janë të vetëm në lojnë e vetë, siç është libri me poezi pamore Kolovargje, siç është libri fjalë kuqe me fjalë kryqe, siç është libri Shtëpia e Gudulisur, një himn shumë i bukur kundër bullizmit dhe vetvlerësimit, siç është libri Gramatik Tok, një porallë gjysore, siç mund të jenë edhe libri Është çfësht, kushtuar pastirmave, siç janë libri Dordolëngu kushtuar pra pashtesave, siç është Gjysha me zemrën prej ketrit, e cila fitoi në panajir si libri më i mirë, që është për figurat letrare. Pra librat e mi fillimisht janë didaktiko-letrar. Fjala didaktike tregon që ti prej ti mëson diçka që e mëson dhe në shkollë. Pra nuk mëson vetëm mesazhin, nuk merr vetëm idenë kryesore dhe mesazhin, po ti mëson edhe diçka gjuhësore. Kjo ndodh pikërisht sepse profesioni im është mjeti
i profesionit tim është gjuha dhe unë nuk mund t'i prej kësaj, punoj me gjuhën si redaktore dhe si përkthyese, kështu që kam dashur ta përcjell te fëmijët, por duke e sillur atë në nivelin e tyre që të jetë dobishme për ta në jetën e përditshme siç është shkolla dhe në jetën e përditshme siç është të shprehurit në mënyrë të këndshme. Ju e përmendët edhe pak më parë shtëpia e Gudulisur. Dhe thatë që fliste kundër bullizmit, nëse nuk apoj? Do të them me 5 fjali për mbajtjen e librit, edhe pse nuk jam partizane atyre mësueseve që thonë që më thuaj cili është personazhi kryesor dhe cila është përmbajtja e librit dhe edhe mesazhi, dhe vetëm ka shkërkojnë nga nxënësit. Unë mendoj se një libër më ka shumë herë më tepër me të cilat që mund të përftosh prej ti. Shpia e Gudulisur është një libër shumë i dashur për mua, është një libër i zemrës. Ka të bëj me një fëmijë i cili i dridhe dora kur vizaton një shtëpi, i shumë i mërzitur, ai i hedh në kosh. Në fakt ai vuante nga një sëmundje e veçantë që i bën njerëzit të dridhen dhe kjo ishte edhe piknisja e këtij libri. Vajza ime e ka pasur një të tillë, për fatin e mirë e ka te kaluar dhe un jam megjithatë jam shumë e gëzuar në një farë mënyre që gjithë ajo vuajtje që ne kemi pasur është transmetuar për mes këtij libri, por duke nxjerrë në fund pozitivitetin. Pra gjithë historinë që neve kemi pasur familjarisht në këtë libër tregohet në mënyrë shumë simbolike. Djali i mërzitur e hedh në kosh, ky vizatim i shkon në një vend ku është parajsa e të gjitha shtëpive, shtëpitë e tjera të vizatuara me viza të drejta e përçmojnë shtëpinë që ishte me vizë të Gudulisur. Ajo merr rrugën drejt polit të veriut që tjetë e fortë të gjitha shtëpitë e tjera, e ngurtë edhe forcit të gjitha shtëpitë tjera dhe lart një uragan i madh dhe ngre lart shtëpinë dhe ajo nga lart shikon se sa të paraqësishme ishin shtëpizat e tjera dhe sa të paraqësishme ishin mendimet e të tjerëve për të. Bie në një ishull i cili është një ishull mbi një pem, bëhet një shtëpi me pem dhe unë them se shtëpit me pem janë gjithmonë shumë herë më të gëzuara se shtëpitë rënjosura në tokë. Ajo bie mbi pem me degët e saj të lëkundshme nga era, afër një deti i cili me dallgët e tij janë po ashtu të lëkundshme, afër një fari i cili edhe ai me dritën e tij e ka shumë të lëkundshme. Që do thotë ajo gjendi vendin e përkryer në jetë, vendin e duhur në jetë dhe vazhdoi të ishte e lumtur ashtu siç ishte e gëzuar me atë, domethënë me atë gëzimin deri në, domethënë deri në dridhjen e supeve kur qeshim. Ndonjëherë e njëjtë ishte edhe ajo, pra në momentin që ne fillojmë të pranojmë vetveten, mesazhi është që ulem shumë pak mundësi të tjerëve të na bullizojnë apo të sillen keq me ne. Pra, besimi në vetvete është shërimi kryesor që ne duhet kemi, për të kapërcyer të gjitha gjërat që mund të na ndodhin në jetë. Tani, edhe pse me keqardhje, kemi kohë edhe për dy pyetje të shkurtra, okay. Dhe unë do të përgjigja vetëm dy. Atëherë, si mendo, çfarë roli luajnë librat për fëmijë në rritjen e tyre? Në ditët e sotme kemi për fatin e keq shumë familje që nuk kanë biblioteka, edhe pse mund të kenë para, por nuk kanë biblioteka. Dhe kemi shumë të tjerë që mund mos jenë shumë të pasur, megjithatë kanë bibliotekë dhe biblioteka është orendia më e shtrejtë në shtëpi sepse pasurohet vazhdimisht nga libra të rinj, të cilët tek e fundit kushtojnë. Një familje që ka libra në shtëpi dhe ushqen fëmijën me anë të librave e bën atë një qytetar shumë të mirë, e bën atë një prijes shumë të mirë, një lider, siç thuhet, por fjala lider nuk është në shqip dhe unë do përdor fjalën prijes, që do të thotë që e bën atë njerëz që merr vendime të drejta, bën atë njerëz më të mirë, më të gatshëm për të ndihmuar të tjerët dhe më shembull për shoqërinë. Dhe unë besoj që sidomos në ditët e sotme kur librat në një farë mënyre janë një ndër të vetmit që na japin atë lloj kënaqësie të qetë, sepse jeta e vrullshme dhe ditët na i marrin të gjitha energjitë, ndërsa kemi nevojë për të vendosur ekuilibrave dhe një mik shumë i mirë për ta bërë këtë është libri, për të ndenjur më mirë me veten, për të reflektuar, për të menduar më mirë, them unë. A keni ndonjë këshill për prindërit dhe mësuesit që duan të inkurajojnë dashurinë për leximin tek fëmijët e tyre, dhe pse jo
edhe për të tërhequr vëmendjen e fëmijëve. Okej, okay, për mësuesit them që ka disa tema të mërzitshme në mësim dhe mund t'i zëvendësojnë këto me një orë leximi. Duke qenë se në Shqipëri për fatin e keq nuk kemi orë librarie siç mund ta kenë në Kosovë dhe në të gjitha vendet e tjera europiane që kanë një sistem shumë të fortifikuar të arsimit, që do thotë që nëse ne do kishim orë leximesh në orarin ton, unë besoj se kjo gjëja do ishte shumë e natyrshme dhe nëse bibliotekat e shkollave do ishin përdisuar me libra më modern, u them se fëmijët do shkonin vetë te libri. Dhe ne shkojmë te libri vetëm 3 herë në vit, duke vetëm nëpërmjet bisedave letrare që i kemi në program, por është zakonisht shumë pak 3 herë në vit që të merresh me librin. Ndërsa në shtëpi unë do doja t'i thoja prindërve që të bënin zakon vajtje në librari ashtu siç shkojnë edhe nëpër markete. Pra, nëse ti bën procesin e vajtjes në librari e zgjedhjes së një libri e leximit bashkë me fëmijët, sepse prindi nuk mund t'i thotë fëmijës lexo dhe për vete të rinë në telefon, që do thotë që ai duhet lexoj bashkë me fëmijën dhe nëse ka një fjalë të cilën fëmia nuk e kupton, ai duhet jetë aty për t'ia shpjeguar. Nëse ka një mesazh që fëmia nuk e nxjerr dot nga libri, sepse mesazhi është gjëra më vështirë që ti mund nxjerrësh, si të thuash një lëng frutash, e cila duhet kalojë nëpër një proces shtrydhje që do thotë vrarje mendje, duhet ta vrasësh mendje shumë që ti të nxjerrësh thelbin, që do të thonë një fëmijë nuk e kupton lidhjen midis dy gjërave ose dy botëve, sepse shpeshherë librat na flasin dhe për një botë të kaluar që fëmijët e sotëm nuk e kanë përjetuar, ose për probleme të tjera që mund të jenë më madhore, që ata vetë familjen e tyre nuk i kanë. Prindi duhet të jetë aty dhe të lexojë bashkë me të derisa fëmia të bëhet në klasën e 5. Derisa ky unë mendoj nga përvoja ime që mbas kësaj moshe, pasaj fëmija është i lirë dhe i ndërtuar mirë për të lexuar më vete. Por deri në klasën e 5, fëmija dhe prindi duhet të lexojnë vetë. Dhe nga ana tjetër, nëse do duan, kanë edhe plot miqtë të tjerë, siç janë kushërinj, tezet, halladajat, që kur shkojnë në një piknik, përveç mishit që marrin për të pjekur në zgar, le të marrin një libër me vete. Përveç shtopit në ajër të pastër, le ta marrin edhe një libër me vete. Dhe të mos jetë libri vetëm për ditët e plazhit, 7 ditët e plazhit, kur jeta bëhet edhe pak më, si thuash, nga vapa e tmerrshme, lodhja mund të jetë më e madhe dhe gjërat e tjera, pra edhe aty leximi nuk është shumë si të thuash, shumë rezultativ. Që do thotë që nëse ata bëjnë praktik punën të gjithë vitit, atëherë kjo është këshilla ime më mirë. Ju falenderoj dhe në fakt un kam një kushërir të vogël që po mendon, prindërit e saj mendojnë që ta filloj, që ajo të filloj të lexoj. Po për miqtë e mi të dashur, për miqtë e emisionit, në çfarë moshe duhet të fillojnë të lexojnë? Atëre, seria Bulës është seria për më të vegjlit fare, fillon me disa re, fotografi të reve të shkrepura. Është një libër i lindur nga laboratori i shkrimit krijues për t'i treguar fëmijëve që ne duhet të mprehim këndvështrimin artistik. Një re mund të duket për shumë e zakonshme, mund të duket si një breshk, mund të duket si një akullore, mund të duket si një kapele, mund të duket si një hamburger tek e fundit, mund të duket si shumë gjëra të tjera, që do thotë që duke mprehur këtë këndvështrim vetëm me imagjinat, duke shtuar dy viza, pika për sytë dhe gjitha këto gjërat, ne mund ta shndërrojmë atë re në diçka tjetër. Këto janë për fëmijët e vegjël që ndërveprojnë me librin, ndërsa libra leximi mund të jetë piratë dhe parat që mund t'i lexojë prindi, ato kanë bashkan gjetur këtë libri, është dhe një lloj mos u nxe që mund ta luajnë me të gjithë familjen në verë, në dimër, e marrin në udhime të tjera si këto. Mund të kemi libra të tjerë siç është Pica Pica Vetëm Pica, që do dal shumë shpejt ribotimi më i përmirësuar i tij. Është një libër që çdo gjë krahasohet me picën, por mënyra se si shikojnë fëmijët përmes një gjëje të dashur nuk është për të nxitur fëmijët të hanë pica, sepse nuk është një ushqim kaq i shëndetshëm, ai lejohet vetëm në fundjavë nga prindrit zakonisht, por ideja është që ne të përmirësojmë krahasimin e dy gjërave të ndryshme. Shumë shpejt do dalin vjeshtesat e vogla për fëmijët, siç është edhe libri, një nga këta është libri Kolovargje, një libër kushtuar lorave në ajër të pasur për të nxitur ata të luajnë jashtë, por dhe të thonë ndërkohë që luajnë me litar, të thonë dhe vjershën, ndërkohë që luajnë me top, të thonë një vjersh, me patina e të gjitha këto gjërat e tjera. Pra, edhe për të vegjlit, unë besoj se do gjenë shumë tituj në botimet pupës. Shumë shpejt do pasurohen me libra për fëmijët nga 3 deri në 5 vjeç dhe pastaj edhe nga 12 deri në 14 vjeç, që do janë romane të mërfillta.
Ju shte një kënaqësi shumë e madhe që ju kishim sot këtu dhe dhe jam shumë e lumtur që ju e pranuat ftesën dhe pranuat që të bënim një intervistë kaq të bukur dhe kaq të ngrohtë me ju. Falënderimi është gjithë imi sepse ai më ke vënë re që kanë çelur lule radhiqet. Lule radhiqet mbasi mbaron lulëzimi, shndërrohen në një lule dëshire, nga ato që i frymë dhe ikin në ajër, janë lule me një parashut shumë të vogël. Tani në të njëjtën mënyrë edhe gëzimi im janë është njësoj si ato parashutat e vogla, sepse në një farë mënyrë ti më le mundsinë muaj që të hap të gjithë parashutën e botimeve të mia, e gjithë botkuptimit imin edhe vizionin që kam unë për librin, kështu që unë të falenderoj jashtë masë shumë për pyetjet kaq të këndshme që nuk më ka bërë asnjë gazetar tjetër më parë dhe që ishin vërtet besoj të vëra edhe për dëgjuesit, por edhe për mua për të treguar se si jam zhvilluar gjatë gjithë këtyre kohëve përmes librit për fëmijë. Nuk e vë në dëshim që asë që miqtë e emisionit, edhe pse ndoshta nuk ka marrë të gjitha gjërat që duhet të merrnin, ama njohë se të gjëra e sikur që i kanë kuptuar. Të falenderoj është më së shumë. Edhe pse me keqardhje duhet ta mbyllim emisionin, ndaj miqtë dashur, do të shihemi të shtunën tjetër. Miru takofshim!